Qëndrueshmëria e vendimeve dhe vijueshmëria e interpretimit janë kusht që ligji të zbatohet pa devijime. Koherenca e jurisprudencës nuk është luks, nuk është një qëllim akademik, është siguri juridike dhe barazi. Mjafton të shohim pasojat kur kjo mungon. Zgjidhje të ndryshme për raste të ngjashme krijojnë pasiguri për qytetarin, rrisin pasigurinë dhe dobësojnë besimin publik. Duhet ta pranojmë gjithashtu se zbatimi i jurisprudencës së Gjykatës së Lartë nuk është gjithmonë i njëtrajtshëm në të gjitha gjykatat. Dallimet në stilin e arsyetimit dhe nivelet e ndryshme të njohjes së praktikës gjyqësore mund të minojnë konsistencën. Në disa raste, vendimet citohen formalisht, por nuk bëhen pjesë e arsyetimit juridik. Në të tjera, praktika përkatëse mund të mos merret fare në konsideratë. Kjo nuk rregullohet vetvetiu, kjo kërkon njohje, përdorim dhe përgjegjësi profesionale. Në këtë drejtim, praktika e njësuar ndikon drejtpërdrejt në rritjen e cilësisë së arsyetimit, ul pasigurinë, parandalon interpretime kontradiktore dhe kufizon ankimet e panevojshme. Kur gjykatat mbështeten në një praktikë të konsoliduar, vendimet bëhen më bindëse dhe më të qëndrueshme në arsyetim. Me një fjalë, jurisprudenca i shërben njëkohësisht drejtësisë dhe efikasitetit. Forcon sigurinë juridike dhe ndihmon në uljen e ngarkesës. Ndaj ky takim vendos në fokus lidhjen mes koherencës dhe përdorimit racional të kohës dhe të burimeve, sa më i qëndrueshëm orientimi, aq më pak ankime të panevojshme paraqiten, aq më pak prishje dhe kthime për rishqyrtim i shtohen çështjeve të prapambetura dhe aq më pak vonesa prodhohen nga divergjencat në praktikë. Kjo nuk është thjesht çështje cilësie, është edhe mekanizëm që ul konfliktin e përsëritur dhe kursen kohë për çështjet që vërtet e kërkojnë gjykimin. Le ta them edhe më prerë, një vendim i pakuptueshëm është një konflikt i shtyrë për nesër. Kur konflikti nuk mbyllet me arsyetim bindës, ai kthehet sërish në apel, në rekurs, në rigjykim dhe bashkë me të rritet dhe mosbesimi. Këtu del në pah në plan të parë roli i Gjykatës së Lartë. Ajo jo vetëm jep zgjidhje për një çështje konkrete, por ndërton dhe vendos standardin për gjykatat më të ulëta dhe forcon parashikueshmërinë në zbatimin e ligjit. Ky rol nuk realizohet vetëm me vendimmarrje, realizohet edhe me transparencë, me akses efektiv dhe komunikim të vazhdueshëm me sistemin dhe publikun. Përmes qendrës së dokumentacionit, buletineve periodike dhe bazës së të dhënave Iudex, synimi është i qartë për Gjykatën e Lartë, orientimi relevant në që të gjendet shpejt dhe të përdoret me siguri. Gjykata e Lartë zhvillon gjithashtu tryeza periodike me gjyqtarë për të diskutuar problematikat e vendimmarrjes dhe për të identifikuar zgjidhje, qoftë përmes udhëzimeve orientuese, qoftë kur është e nevojshme edhe përmes ndërhyrjeve ligjore. Ky komunikim është i domosdoshëm sepse koherenca ndërtohet në sistem dhe jo në izolim. Që ky dialog të japë rezultat, vendimet tona duhet të jenë të lexueshme dhe të përdorshme, të jenë të qarta në parim, të sakta në logjikë, të kuptueshme në gjuhë dhe të zbatueshme në praktikë. Kjo kërkon vetëdije kritike për të shmangur zgjatjet e panevojshme me një gjuhë që nuk komunikon si duhet me profesionistin dhe me qytetarin. Në të njëjtën kohë, standardet e konsoliduara në vendimet njësuese nuk janë sugjerime, ato janë pikë referimi detyruese për njëtrajtshmëri dhe barazi në interpretim. Natyrisht, jo çdo çështje është identike, kur ka rrethana realisht të veçanta, dallimi duhet të arsyetohet qartë dhe kur nevojitet të aktivizohen mekanizmat për zhvillim dhe për njësim. Një orientim sado i mirë nuk mjafton nëse nuk kthehet në praktikë të përditshme në të gjithë sistemin. Për këtë arsye, ky takim ka rëndësi sot. Ai organizohet me mbështetjen financiare dhe teknike të projektit të EU for Justice, bashkëfinancuar nga Bashkimi Evropian dhe synon të krijojë një platformë reale debati mbi mënyrën si zhvillimi dhe njësimi i praktikës gjyqësore rrit cilësinë dhe ul kostot e moskoherencës në sistem. Në vitet e fundit, janë ndërmarrë përpjekje të rëndësishme të mbështetura nga EU for Justice për sistematizimin, përmbledhjen dhe shpërndarjen e vendimeve të Gjykatës së Lartë në fusha kyçe të së drejtës. Këto publikime të integruara të jurisprudencës nuk janë thjesht mjete reference, por instrumente të konceptuara për të mbështetur arsyetimin gjyqësor, për të rritur efikasitetin dhe për të reduktuar kontestimet e panevojshme dhe ngarkesën e çështjeve. Prandaj nuk mjaftojnë të flasim vetëm për parime. Tani përballemi me detyra që duhet t'i kthejmë në tri objektiva kryesore. 1. Ndikimi praktik i jurisprudencës së Gjykatës së Lartë në arsyetimin gjyqësor dhe në qëndrueshmërinë e vendimeve. 2. Përmirësimi i shpërndarjes, aksesueshmërisë dhe përdorimit të strukturave të strukturuar të praktikës në të gjithë sistemin. 3. Përpjekje të koordinuara institucionale për të rritur qartësinë ligjore, parashikueshmërinë dhe efikasitetin. Këto tri objektiva reflektohen edhe në dy panelet e sotme dhe kërkojnë përgjigje të matshme. Sfida është t'i kthejmë në veprim dhe në rezultate konkrete. Kjo kërkon angazhim të gjithë sistemit. Vendimet njësuese duhen referuar kur janë relevante. Çështjet që ngrenë palët duhen trajtuar dhe kur ka dilema reale duhet kërkuar qartësi pa bërë sikur praktika nuk ekziston. Profesionistët e së drejtës, veçanërisht avokatia, janë thelbësor për cilësinë e drejtësisë. Por cilësia nuk rritet me letra voluminoze, me paragraf pa fund, as me citime të shumta e të panevojshme, as apo pasazhe vendimesh jo relevante. Ajo rritet me argumenta të fortë dhe me referenca të sakta të lidhura drejtpërdrejt me çështjen. Edhe argumenti më i mirë nuk mjafton. Nëse orientimi nuk gjendet shpejt dhe nuk është i përdorshëm në kohë, prandaj kushti vendimtar është aksesueshmëria. Kur jurisprudenca është e lehtë për t'u gjetur dhe e qëndrueshme në kohë, ajo kthehet në instrument pune. Jurisprudenca e përmbush qëllimin e saj vetëm atëherë kur është e aksesueshme, të kuptueshme dhe e përdorur në mënyrë efektive. Kjo kërkon shpërndarje të organizuar, trajnime të vazhdueshme dhe dialog profesional. Për këtë arsye, buletinet e strukturuara, përmbledhjet tematike dhe aksesi digjital nuk janë më luks, por janë domosdoshmëri. Edhe dokumenti orientues i këtij aktiviteti e thotë qartë, gjykatat më të ulta hasen herë pas here vështirësi për udhëzime të plota dhe në kohë, ndërsa botimet e deritanishme kanë nevojë për një strukturim më sistematik që të jenë vërtet të përdorshme. Prandaj pjesa e dytë e diskutimit sot i kushtohet aksesit, shpërndarjes dhe përdorimit më të gjerë të jurisprudencës së Gjykatës së Lartë, përfshirë edhe përvoja krahasimore. Dhe këtu dua të jemi drejtpërdrejt. Nëse një gjyqtar, një prokuror apo një avokat e ka të vështirë ta gjejë orientimin, nëse e gjen por nuk e kupton dot thelbin, nëse e kupton por nuk e lidh dot me çështjen konkrete, atëherë ne kemi dështuar ta kthejmë jurisprudencën në instrument cilësie. Për të kapërcyer këto pengesa janë të rëndësishme mjete konkrete të aksesit dhe orientimit. Botimet e integruara janë një hap i rëndësishëm. Sfida është që kjo jurisprudencë të kthehet në praktikë pune, jo thjesht në material reference. Kur jurisprudenca përdoret si mjet pune, drejtësia bëhet edhe më e parashikueshme. Kur përdoret si formalitet, drejtësia bëhet edhe më ngadaltë. Për ta kthyer këtë parim në veprim, Duke qenë se kjo konferencë kërkon zgjidhje praktike dhe jo teori, dëshiroj të shpall tri angazhime të qarta në linjë me objektivat e saj për aksesin, shpërndarjen dhe përdorshmërinë e jurisprudencës. Së pari, strukturim tematik dhe ratio e qartë e standardit. Synimi ynë është që botimet dhe përmbledhjet të shoqërohen me përkufizim të standardit, fjalë kyçe dhe identifikim të qartë të parimit, me qëllim që praktikanti i së drejtës të mos humbasë më shumë faqe për të gjetur një fjali udhëzuese. Së dyti, akses më funksional dhe përdorim më i gjerë. Do të punojmë që botimet e integruara dhe buletinet të jenë lehtësisht të kërkueshme dhe të përdorshme në praktikë, përmes mekanizmave konkretë që përmirësojnë aksesin dhe përdorimin e strukturuar. Së treti, komunikim profesional dhe përfshirje në trajnime të vazhdueshme. Jurisprudenca nuk përhapet vetëm me publikim, përhapet me shpjegim, me dialog profesional dhe me punë në raste konkrete gjatë trajnimeve. Ky dimension duhet të jetë pjesë e kulturës sonë institucionale. Zonja dhe zotërinj, kjo konferencë na kujton një të vërtetë themelore, qytetari nuk e mat drejtësinë nga fjala, por nga vendimet që ne marrim. Dhe çdo vendim matet me tri pyetje të thjeshta. A është i kuptueshëm? A është i arsyetuar? A është i parashikueshëm? Nëse duam besim publik, duhet të ndërtojmë kulturën e koherencës. Kjo nuk është detyrë e një institucioni të vetëm, është kontratë e përbashkët e gjykatave, e profesionistëve të së drejtës dhe e botës akademike me mbështetjen e partnerëve tanë. Po e mbyll me një standard të thjeshtë, qytetari nuk ka pse ta hamendësojë drejtësinë. Ai ka të drejtë ta parashikojë atë. Kjo arrihet vetëm kur ligji zbatohet pa devijime të pajustifikuara, arsyetohet drejt dhe komunikohet qartë. E kundërta e cilësisë nuk është thjesht gabimi, por arbitrariteti. Le ta zëvendësojmë arbitraritetin me koherencën dhe ta kthejmë këtë shenjë në shenjën e besueshmërisë së drejtësisë. Ju faleminderit për vëmendjen.